الحمد لله رب العالمين له النعمة وله الفضل والثناء الحسن صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Comme d'habitude, je rappelle moi-même de formuler une bonne intention. Vous formulez l'intention d'apprendre pour gagner de récompenses. Traduit. Bismillahirrahmanirrahim. Lavdë të takojnë Allahut, Zotit të botave, paqja dhe bekimi i Allahut qoftë mbi pejgamberin tonë Muhammedin alayhi salam. Ne rikujtojmë që duhet me ndjek devotshmërinë, domethënë u largu nga çdo haram dhe mi zbatu ligjet e Allahut Teala siç na takon mi zbatu, dhe rikujtojmë me qëndruar në këtë vend me sinqeritet, duke kërkuar shpërblimin e Allahut dhe duke larguar nga syfaqësia. Les kuffars de Quraysh, les associateurs de Quraysh sont venus vers le messager de Allah sallallahu alayhi wa sallam pour débattre avec lui à propos de la prédestination et de la destinée. Ils discutaient. Allah a révélé au prophète Muhammad alayhi salatu wa salam les versets suivants. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Innal mujrimina fi dalalin wa su'ur. Yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim. Dhuqu massa saqar. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Ce qui signifie les mécréants sont dans un égarement et un feu attisé le jour où ils seront tirés sur leur visage dans le feu. On leur dira: goûtez aux brûlures de l'enfer. Certes, nous avons créé toutes choses par prédestination. Ça, ce verset nous fait comprendre qu'il faut croire à la prédestination. Qafirët e Kurejshve kanë ardhur një ditë tek pejgamberi alayhi salatu wasalam për të diskutuar rreth kaderit, domethënë rreth paracaktimit të Allahut. Dhe në atëherë ju ka shpallur pejgamberit alayhi salam ajeti 47 deri 49 të surës Al-Qamar, i cili ka kuptimin qafirët ju besimtarës janë në një uti, edhe në një zjarr të madh, ditën kur me fytyrët e tyre do të tërhiqen zvaren në zjarr. Do t'ju thuhet, shihoni xhixhet e xhehenimit. Vërtet, ne kemi krijuar çdo gjë me paracaktim. Edhe këto ajete, sidomos ajeti i fundit, kur thotë vërtet ne kemi krijuar çdo gjë me paracaktim, është argument se çdo sen që ekziston në këtë botë është me paracaktimin e Allahut Teala. Parmi les fondations de la croyance de musulmans, il y a la croyance en la prédestination de Allah subhanahu wa ta'ala. Ndër themelët e besimit e muslimanëve është besimi në kaderin e Allahut, në paracaktimin e Allahut. Une fois, le prophète alayhi salatu wa salam, il était dans la mosquée avec les compagnons et l'ange Gabriel, il a pris la forme d'un être humain, d'un homme, et il est venu. Il lui a posé des questions devant tout le monde pour leur faire comprendre. Parmi les questions, il lui a posé cette question. Il lui a dit: Mal iman, parle-moi de la foi. Il avait répondu ce qui signifie la foi, c'est que tu crois en Allah, en ses anges, en ses livres, en ses messagers, en le jour dernier, et tu crois en la prédestination et que le bien et le mal sont tous deux prédestinés par Allah. Njëherë erdhë Gjibrili alayhi salam, është transmetuar se një ditë prej ditëve ka ardhur Gjibrili alayhi salam tek pejgamberi alayhi salam me një formë të burrit, pa organ gjenital, se me lajket mundën me marrë një formë të burrit, të bukur, po pa organ gjenital, se me lajket nuk kanë as femër as mashkull. Dhe kur ardhi pejgamberi alayhi salam u ul para pejgamberit dhe i bani disa pyetje. Prej pyetjeve që ka bën Gjibrili alayhi salam pejgamberit tonë Muhammedin alayhi salam
është çka është imani. Dhe pejgamberi u përgjigj i ka thonë imani do të thonë besimi është që të besosh në Allahun, të besosh në melekët e tij, do të thonë engjëjt e tij, në librat e tij, në të dërguarve të tij, do të thonë pejgamberët e tij, në ditën e gjykimit edhe në caktimin e Allahut. Dhe që e mira dhe e keqja të dijet janë paracaktuar nga Allahu Teala. Quand le prophète alayhi salatu wassalam lui a dit ce qui signifie et tu crois en la prédestination et que le bien et le mal sont tous deux prédestinés, veut dire que tout ce qui entre en existence, comme bien et comme mal, a lieu par la prédestination de Allah qui, elle, n'a pas de but. Allah subhanahu wa ta'ala, parmi ses attributs, il a l'attribut la prédestination. Allah subhanahu wa ta'ala a prédestiné tout ce qui se passe dans ce monde, tout ce qui se passera. Alors le prophète lui a dit, et que tu crois en la prédestination, que ce soit du bien ou que ce soit du mal, c'est déjà prédestiné par Allah. Tout ce qui se passe par la prédestination de Allah. Hoje po thotë se fjala e pejgamberit alayhi salam në hadithin e tij, do të thonë fundi i fjalës, kur fol për imanin, kur thotë se imani do të thonë e thamë se është të besosh në paracaktimin e Allahut, dhe se e mira dhe e keqja janë paracaktuar nga Allahu Teala. Kuptimi është çdo sen që hyn në ekzistencë, që sillet në ekzistencë, është me paracaktim nga Allahu Teala. Do të thonë e mira dhe e keqja të dijet hyn në ekzistencë me caktimin e Allahut Teala, i cili është cilësia e Allahut, e cila është pa fillim dhe pa mbarim. Si të gjitha cilësitë e Allahut janë pa fillim dhe pa mbarim. Alors, l'obéissance qui se produit de la part des gens, tout comme la désobéissance qui se produit de leur part, tout cela a lieu par la création de Allah. C'est Allah qui fait exister tout cela conformément à sa science et à sa volonté. Ça s'appelle la prédestination. Je répète, l'obéissance que l'être humain fait, la désobéissance que l'être humain fait, tout ça se produit, qui est produit de leur part, tout cela a lieu par la création de Allah. C'est Allah fait exister tout cela conformément à quoi? À sa science. Allah, il sait dans le non-commencement que cette personne va faire le péché. Allah, il sait dans le non-commencement que cette personne va faire l'obéissance. Alors, Allah, il crée ça conformément à sa science et à sa volonté. Kështu po thotë hoxha që bindja e të bindurve, do të thonë bindja e njerëzve të cilën bindën Allahut dhe mosbindja, do të thonë që ndodh nga ana e njeriut, të dijet janë krijimi i Allahut Teala. Do të thonë të dijet janë krijesë të Allahut Teala dhe Allahu është ai i cili i krijon këto të dijat, do të thonë bindja e të bindurve dhe mosbindja e njerëz me katarëve, dhe kjo është në përputhje me dijen e tij dhe me vullnetin e tij. Tu dijat janë cilësitë e Allahut pa fillim dhe pa mbarim. Do të thonë Zoti e din nga përjetësia se ai filoni ka bën mëkat, ka më bën mëkat në filan orë, në filan mëkat ka më bën, dhe Zoti e din nga përjetësia, për shembull se ne jemi mbledh këtu me kush ka pas me 100% dhe kush ka pas me 100%, dhe Zoti ka dashur nga gjithë përjetësia se ne jemi aq numër, as një më pak, as një më shumë. Cela ne veut pas dire que Allah agrée le mal. Il y a une différence entre l'agrément et la prédestination. Cela ne veut pas dire que Allah agrée le mal et que Allah ordonne de commettre la désobéissance ou les péchés. Non. Tout ce qui se passe par sa volonté. Parce que le seul qui domine ce monde, c'est Allah subhanahu wa ta'ala. Allah n'agrée pas le mal. Allah n'ordonne pas les gens de faire de mal, mais tout ce qui se passe, dominé par Allah. Allah a voulu ça dans le non-commencement. Do thotë për kjo shka e kemi folur,
nuk do të thotë se Zoti e pranon e miraton apo është i kënaqur me të keqen. Jo, asesi. Sepse ka dallim mes vullnetit e Allahut dhe mes urdhrit e Allahut. Domethënë e keqja ekziston me vullnetin e Allahut, me përputhje me vullnetin e Allahut dhe diturisë së tij që janë pa fillim, po Allahu Teala nuk e ka urdhëruar të keqen dhe nuk e miraton të keqen. Përkundrazi, e mira ekziston edhe ajo me vullnetin e Allahut, sipas vullnetit e Allahut dhe sipas diturisë së tij, por është urdhër nga Allahu Teala dhe Zoti e miraton të mirën. Për këtë arsye duhet të bëjmë dallim kur thoni Zoti ka dëshiruar të mirën dhe të keqen, nuk është dëshirë me kuptim e urdhëron apo e miraton apo e pranon. Është kuptim e ka zgjidhur se kjo e keqe ka më ndodhur ashtu në këtë moment dhe në këtë mënyrë. Simplement, le bien parmi les actes des esclaves a lieu par la prédestination de Allah et par son agrément, alors ce qui est mal parmi les actes des esclaves a lieu par la prédestination de Allah, mais pas par son agrément. Vous voyez, le mal par la prédestination de Allah, mais n'est pas par son agrément. Le bien par la prédestination de Allah et par son agrément. Allah, il agrée le bien, mais il n'agrée pas le mal. Allah, il ordonne de faire le bien, mais il n'ordonne pas de faire le mal. Mais qui domine ce monde? Le créateur de ce monde, c'est Allah subhanahu wa ta'ala. Vous voyez, il y a une grande différence entre la prédestination et l'ordre. La prédestination et l'agrément, c'est différent. Pra përsëritni në disa tjera fjalë, që e thamë më herët, domethënë se e mira është e caktuar nga Allahu Teala dhe është nga me vullnetin e Allahut dhe Zoti e miraton e pranon dhe e shpërblen atij i cili domethënë e bën një të mirë me sinqeritet dhe vdes ashtu domethënë musliman. Sa një musliman kur e ka bën mirë. Por përkundrazi e keqja edhe ajo është domethënë me caktimin e Allahut, por Zoti nuk e pranon, Zoti nuk e miraton dhe njeriu nuk shpërblet për të keqen që ai ka bërë. Por tu dihet e mira dhe e keqja është me caktimin e Allahut që këta duhet me marrë më mirë dhe duhet me kuptu mirë se urdhëri dhe vullneti nuk janë të njëjtë. Domethënë ka shka Allahu Teala ka dëshiruar, por edhe ka urdhëruar që ka urdhëruar me bon, po ka që shka Allahu Teala ka dëshiruar, po nuk ka urdhëruar me bon. Le preuve rationnelle dit, avant de parler les versets du Coran, la preuve rationnelle dit, si quelque chose dans ce monde se réalise en dehors de la volonté de Dieu, ça amène que Dieu est impuissant. Et celui qui est impuissant ne mérite pas d'être adoré. Vous avez compris? S'il y a quelque chose se réalise dans ce monde et Dieu ne le veut pas, c'est-à-dire Dieu est impuissant. Et celui qui est impuissant ne mérite pas d'être adoré. Et Allah subhanahu wa ta'ala, ghalibun ala amrih, wallahu ghalibun ala amrih, c'est-à-dire c'est lui qui domine ce monde. Alors, Dieu est tout puissant. Tout ce qui se passe, c'est déjà prédestiné par Allah subhanahu wa ta'ala. Unë që përdojt një argument me arsye, një argument racionalisht, para se të flasni për ajet kuranor apo një hadith, tjetër është ato shkakimit se burën më herët. Argumenti racionalisht është se nëse kishte ndodhur në këtë botë diçka që Allahu Teala nuk ka dëshiruar që të ndodhe, do me thonë se Zoti ishte i paaft. Do me thonë ai i cili mendon ashtu atë ja cilësu Allahut pa aftësien. Kurse pa aftësia është një mangësi për Allahun Teala, dhe kush e cilëson këta nuk është musliman dhe nuk bën pjesë në mënyrë të ummetin e pejgamberit alayhis salam që kanë pranuar Islamin. Pastaj thotë hoxha se Allahu Teala është ai i cili dominon çdo gjë.
dhe çdo sen që jeni në ekzistim tam është nga paracaktimi i Allahut, është në paracaktimin e Allahut dhe Allahu Teala nuk është i paaftë, po është i plot fuqishëm mbi çdo gjë. E kjo është një argument, domethënë se nëse dikush thotë se Zoti gjithçka hin pa dashjen e Allahut, domethënë pa dëshiruar Allahu në këtë botë, atëherë do të thonë se dikush antu e mund të Allahun, dikush antu e dominu Allahun në një çfarë mënyre dhe kjo është domethënë devijim, shkatrim, Zoti na ruaj nga këto besime të botës. Il y a deux groupes, je vais sortir un petit peu de document. Il y a deux groupes égarés. Il y a des gens non musulmans. Au sujet de la prédestination, ils croient des choses graves. Les chrétiens, ils répètent, ils disent le bon Dieu, le bon Dieu. Quand ils disent comme ça, ils veulent dire que Dieu ne veut que le bien, ne veut pas le mal. Et le mal qu'il a créé, c'est lui qui dit que ça, c'est-à-dire il y a deux créateurs. C'est de l'association au sujet d'Allah. C'est-à-dire Dieu est impuissant. Et il y a des gens qui disent Allah ne crée que le bien et le mal. Le seul créateur c'est Allah. Quand on dit nous les musulmans La ilaha illallah, il n'y a pas de créateur que Allah. C'est ça la signification. Le seul qui crée c'est Allah. Nous faisons. Alors ces gens-là, ils sont associateurs au sujet d'Allah. C'est de l'association. La logique, le preuve rationnelle dit le seul qui domine ce monde, c'est Allah. Tout ce qui se passe par sa volonté. Et c'est déjà prédestiné. Et nous, les musulmans, toujours, on répète Inch'Allah. Inch'Allah. Po thot Hoxha se janë disa grupe, do thonë që kanë besim të kot lidhje me kaderin e Allahut, lidhje me paracaktimin e Allahut, apo disa në vëllive shkruajnë për caktimin e Allahut, apo caktimin e Allahut, do kjo është kuptimi i paracaktimit të Allahut, kaderi, dhe janë disa grupe që kanë deviju në këtë mesele. Për shembull, i ka dhënë dy shembull. Shembull i parë që ka siguar është krishterët. Krishterët thonë se kur e thonë një fjalë, thonë vazhdimisht thonë Zoti është i mirë. Zoti është i mirë, për çfarë arsye thonë këtë? E thonë për me thonë se Zoti krijon vetëm të mirën dhe jo të keqen. Atëherë i vjen që këto janë tu e shoqërua Allahu Teala në hyni. Domethënë do të thonë se janë dy zota. Është një Zot për të mirën dhe një Zot për të keqen. Dhe kjo është kufër dhe kjo është domethënë shirk, shejtani domethënë bashkangjitje, janë thënë bashkangjit një ortak Allahu Teala në hyni. Së dyti që ka sfiguar është disa që ka thonë se Zoti e krijon vetëm të mirën. Edhe kjo ato të cilët thonë se Zoti e krijon vetëm të mirën, atëherë i vjen se kush e krijon të keqen. Sipas tyre, të krijon ka dikush tjetër të keqen, domethënë Zoti po ka i dominu, edhe po ka dominuesi, atëherë sunduesi i plotfuqishëm, po pe dominoi ka dikush, pe sundoi ka dikush, edhe kjo është kufër, edhe kjo tregon një paaftësi Allahu Teala, ja cilëson një paaftësi Allahu Teala, edhe kjo është dalalet. Na musliman thonë se kur hekni shahadet, kur thonë la ilaha illallah Muhammedur Rasulullah, po fjala shahadeti po la ilaha illallah, kuptimi për kuptimeve të shahadetit është që Allahu Teala është i vetmi krijues. Nëse është i vetmi krijues, domethënë e mira dhe e keqja që ndodhin në këtë botë janë krijuar nga Allahu Teala. Domethënë muslimani këtë drejtim beson edhe kur thomi inshallah, shajë i mundin sikur disa shikosh apo do të thonë shpresoj, inshallah nuk do të thonë shpresoj se ri, kur thomi inshallah do njëherë do e lën sikur kuptimin shpresoj. Po është inshallah nëse don Allahu. Se unë du me orë të te, okej, me kam inshallah, se në nashtë anë kam dëshirë me orë në vizit të te, po nëse në zotin nuk dërë, unë nuk mund me livit për i një kanë. E dhe më thonë, kjo është besimi i muslimonit që e mire dhe i keqa i sjellët në eksistencë në paracaktimin e Allahut, në përputhje dhe më thonë, me lidhurinë e tij dhe me vullnetin e tij, të cilët janë pa fillim dhe pa mbarje. Allahu subhanahu wa ta'ala dit dans Surat Al-Anbiya, verset 23, La yus'alu amma yaf'al
وهم يسألون. C'est-à-dire, Dieu n'est pas interrogé sur ce qu'il fait et les esclaves seront interrogés. Dieu, subhanahu wa ta'ala, il ne reçoit pas des ordres. Il n'est pas comme nous. Dieu n'est pas obligé d'obéir quelqu'un. Nous sommes obligés d'obéir à Allah. Allah subhanahu wa ta'ala a dit Inna rabbaka fa'alun lima yurid. C'est-à-dire, certes, ton Seigneur réalise tout ce qu'il veut. Alors, Allah n'est pas interrogé. Nous sommes interrogés. Allah n'est pas mukallaf. Il n'est pas ordonné, n'est pas interdit. Il fait ce qu'il veut. Et ces versets nous montrent ça. La yus'alu amma yaf'al wa hum yus'alun. Dieu n'est pas interrogé sur ce qu'il fait et les esclaves seront interrogés. Allah Ta'ala a dit Inna rabbaka fa'alun lima yurid. Certes, ton Seigneur réalise tout ce qu'il veut. Alors, on n'a pas à dire pourquoi Dieu il crée le mal, pourquoi Dieu il crée la maladie. Il n'est pas interrogé. Il n'est pas obligé de t'obéir ou à m'obéir. Il fait ce qu'il veut. Il est le Tout-Puissant. تشوجات ويسكبودي كاسكبوردي آية القرآن آية القرآن الله تعالى في القرآن الكريم شكوك تيمين زوتي نوك بيتت برأت شهدان ve robërit do të pyetën. Dhe më thonë që Zoti Allah Teala për atë punë që e ban nuk ka më pyet prej kërkues. Më thonë se kërkues nuk e sundon Allahut, Zoti nuk ka ndalesa apo obligime, Zoti nuk ka urdhër mbi dikujt, por na kemi urdhër dhe na kemi ndalesa, atëherë na kur jemi njerëz të këndër, do të thonë të përgjigjës, në përgjigj për veprat e tona të kryera në këtë botë, kur me dorë se bote, atëherë na kemi një pyet se për shembull se ki fal namazin, se ki pi alkool apo shumë rrok, por Allah Teala nuk pyetet për atë që e bën. Pastaj e tregoj një tjetër ajet kuranor, i cili Allah Teala thot në kuptim vërtet Zoti yt bën çfarë të duhet, domethënë realizon çfarë të duhet. Domethënë Allah Teala bën çka të dën në vullnetin e tij. Domethënë bën çka të dën, domethënë nëse dën Allah Teala që çdo sen të ekzistojë apo të ndodhë, ai e bën dhe nuk ka me kritikan apo nuk ka me mur leje ditës. Nuk është sigur na nuk mund të mos çka të duhet, se të njerëzit duhet të mund çka po son, kemi mundësi, ja shkoku për shembull pa aftësisë tonë, ja shkoku se fizike për shembull, ja pa aftësisë do të thonë rrethonat që na ndalojnë, nuk na lejojnë të mund të çka të duhet të bëjmë. Por këtë duhet të kuptojmë që Allahu Teala është sunduesi i të gjitha krijesave, atëherë edhe na të gjitha jemi të Allahu Teala, në përkohësin Allahu Teala, domethënë atëherë ai Allahu Teala bën çka të dën me ne. Et l'injustice au sujet de Allah est impossible. L'injustice n'est concevable que de la part de quelqu'un qui reçoit des ordres et des interdictions. Or, nul n'ordonne à Allah et nul ne lui interdit. Il fait ce qu'il veut et ce qui lui appartient, car il est le créateur de toutes choses. L'injustice, quand tu désobéis à l'ordre d'Allah subhanahu wa ta'ala. Tashmë të shpjeguar lidhje me padrejtësinë. Simplement për padrejtësinë, sepse na thamë më herët se Allahu Teala bën çka të dën me krijesat e tij. Dhe foli më herët kur tha se disa pyetje thonë pse janë sëmundjet, pse për shembull është e keqja, ajo nuk pyetet ashtu. Sepse Allah Teala bën çka të dën. Dhe nëse Zoti ka krijuar në vend të mirë dhe të keqen, nuk është i padrejt në krijimin e tij. Se padrejtësia çka do të thotë apo edhe një kuptim, padrejtësia një prej kuptimeve për padrejtësisë është që të konceptohet, domethënë padrejtësia kuptohet për dikën që merr urdhra dhe ndalime. Domethënë që kundërshton urdhrin që ja ka dhënë dikush, apo që kundërshton edhe ndalimin që ja ka dhënë dikush. I ka thonë mos e bën, ai e bën, ja ka thonë falë namazin, ai nuk e fal. Domethënë na jemi të padrejt nëse nuk e falim namazin, kurse Allah Teala na ka urdhëruar. Por Allah Teala nuk është i padrejt kur ti e ka jep sëmundjen
L'injustice, la définition de l'injustice, c'est quoi? Il y a plusieurs définitions. Parmi les définitions de l'injustice, c'est d'agir dans la propriété d'autrui sans son autorisation. Moi, quand je viens chez toi, et puis je réagis quelque chose, et toi, tu n'es pas d'accord. Je n'ai pas pris ton autorisation. C'est de l'injustice. Ce monde, il appartient à qui? Qui a créé ce monde? C'est Allah. Alors, on n'a pas besoin d'une autorisation de quelqu'un pour faire ce qu'il veut. Moi, quand je prends l'objet de quelqu'un de propriétaire et je n'ai pas demandé son autorisation, alors je tombe dans l'injustice dans ce cas-là. Allah subhanahu wa ta'ala, il a créé ce monde du néant. C'est lui le propriétaire. Il possède ce monde. Il n'a pas besoin d'une autorisation de quelqu'un. Il fait ce qu'il veut. Il est exempt de l'injustice. Rog se prej përkufizimet, dhe më thonë e padrejtësisë, që përkufizojnë padrejtësinë, tha dhe më thonë e para në shkakimi se për më herët, që me kundërshtuar urdhrin apo ndalesën që ati i cili urdhëron dhe ndalon. Atëherë Allah të nuk është i padrejtë në këtë përkufizim të padrejtësisë, sepse Zoti nuk ka urdhër, dhe nuk ka ndalesë. Dhe sepse kur kush nuk urdhon dhe nuk ndalon, Allahu Teala me bon diçka. Domthon kjo është e para kuptimi i parë për kufizim i padrejtësisë. I dyti për kufizim i padrejtësisë, domthon që definicione, është që njeriu të veprojë, për shembull dikush me vepru në pronën të tjetrit pa autorizimin e atij, domthon në kundërshtim me vullnetin e atij pronor. Kurse na të gjitha jemi të Allahut, do të thonë të gjitha na krijesat i takojnë Allahut Teala, atëra i bën çka të duhet me neve, atëri nuk është i padrejtë kur ti ta jep sëmundjen apo ta jep vdekjen, apo shumë rrallë ato sprovë që mundet në godos gjatë jetës tonë. Por kundrazi na jemi të padrejtë nëse murni për shëntrurin e vllavit tonë dhe nuk e zbatojnë urdhrin, autorizimin e vllavit tonë si duhet, por kundërshtojnë autorizimin dhe veprojnë me këtë pronë në mënyrë të paligjshme. Allah subhanahu wa ta'ala قال, Allah ta'ala a dit, وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ. Sourate Fussilat. Qu'est-ce que ça veut dire ce verset? وَمَا رَبُّكَ بِظَلَّامٍ لِلْعَبِيدِ. Et ton Seigneur n'est en rien injuste envers les esclaves. Alors, c'est lui qui attribue Allah par l'injustice n'est pas musulman. Të shpjegoj një ajet kuranor në surën Al-Fussilat. Ajeti do e ka kuptimin dhe Zoti yt nuk është i padrejtë ndaj robërve. Domethënë Zoti nuk është i padrejtë ndaj robërve, pa më parasysh i cili rob, pa më parasysh çfarë sprovë të ndodh, dhe thot ai i cili ja cilëson Allahu Teala, ja atribon Allahu Teala padrejtësinë, nuk është muslim. Parmi la croyance de musulmans que Allah a la volonté, et la volonté de Allah n'a pas de commencement ni fin, et la volonté de Allah ne change pas. Et parmi la croyance de musulmans, Allah a la science, et la science de Allah n'a pas de commencement ni fin. Allah, il sait dans le non-commencement que cette personne, par exemple, sera pauvre. Il sait dans le non-commencement que cette personne sera pauvre. Et il a voulu dans le non-commencement que cette personne sera pauvre. Il n'y a pas de contradiction par sa science et par sa volonté. Allah subhanahu wa ta'ala, il sait dans le non-commencement, cette personne va être mécréante. Allah a voulu dans le non-commencement que cette personne sera mécréante. Il n'y a pas de contradiction par ça. Vous voyez? Po thotë hoxha që Allah Teala e ka cilësinë e vullnetit të tij, domethënë çdo sen ndodh me vullnetin e Allahut Teala dhe vullneti i Allahut nuk ka fillim dhe nuk ka mbarim,
dhe vullneti i Allahut nuk ndryshon. Dhe pastaj thotë se Allahu Teala e ka përcilësi dhe titullin. Do të thonë Zoti i din të gjitha, të kaluarën, tashmen dhe të ardhmen, këtë i din në detaj. Dhe thotë tudijat nuk ka, do të thonë kur Allahu Teala e din nga përjetësia, do të thonë pa fillim, se filoni për shembull i cili janë shumë besimtar, e din se ai filoni kam qenë jo besimtar. Nëse dikush për shembull fal namaz, Zoti e din nga përjetësia për shembull se filoni fal namaz. Dhe Allahu Teala e din nga përjetësia ku na kemi qëndru anë xhenem anë xhenet për gjithmonë. Zoti e din nga gjithë përjetësia dhe e ka vullnetin e tij dhe me vullnetin e tij nga gjithë përjetësia e ka bërë që na jemi njerëz të xhenetit apo të xhenemit. Dhe të tjerë nuk mund të shkruajnë. Do të thonë, shka Zoti e din që ka me ekzistu, Allahu Teala don që ajo të ekzistojë. Dhe shka Zoti e din që nuk ka me ekzistu, Allahu Teala nuk don që të ekzistojë. Une fois, j'étais en train de discuter avec quelqu'un, n'était pas musulman. Je lui ai parlé de la croyance islamique. Il faisait partie de Témoins de Jéhovah. Et Témoins de Jéhovah, c'est un secte considéré chez les chrétiens. Moi, j'ai lu leurs livres, je sais qu'est-ce qu'ils croient. J'étais en train de lui parler que Dieu existe, n'a pas de commencement, ni... Je lui parle, il me dit oui, je suis d'accord. Et moi, je sais qu'est-ce qu'il croit au la prédestination. Je lui ai dit, Allah, Dieu, il domine ce monde, tout ce qui se passe par sa volonté, que ce soit du bien ou du mal. Là, il a stoppé. Il a arrêté. Très bien. Këtë njëra kanë të diskutuar të folur me një jo musliman i cili përket besimit dëshmitar të Jehovës, të cilët është një sekt të krishterizmit, domethënë është e cilësuar si sekt e krishterët, dhe ka folur me atë dhe ka folur me atë histori, ka folur për Allahun Teala dhe ka thënë se Zoti ekziston dhe nuk ka probleme, nuk ka mbarim dhe ka pranuar, unë dakord jam pranoj. Por që të rëdhura se di se one këto dëshmitar të Jehovës nuk e pranojnë paracaktimin e Allahut, sigur na shka në mënyrë të besojnë, atëherë Hoxha ju ka drejtuar i ka thonë, Zoti dominon në çdo gjë dhe e mira dhe e keqja janë në vullnetin e Allahut Teala sipas diturit së tij dhe është paracaktimi i Allahut Teala, atëherë domethënë ai amboku dhe sapo dhe tash kanë diskutuar domethënë historikë vërdimin e historisë. Alors je lui dis, n'est-ce pas, on est d'accord qu'Allah il a créé ce monde? Il m'a dit oui. Je lui ai dit, qui a créé les anges? N'est-ce pas, c'est Allah? Il m'a dit oui. Il m'a dit, je lui ai dit, qui a créé les êtres humains? N'est-ce pas, c'est Allah? Il m'a dit oui. Moi, je veux lui montrer petit à petit. Je marche avec lui petit à petit. Je lui ai dit, n'est-ce pas, Dieu, il a créé les anges? Il m'a dit oui. Je lui ai dit, n'est-ce pas, Dieu, il a créé les êtres humains? Je lui ai dit, n'est-ce pas, c'est Dieu qui a créé le Satan? Quand il a entendu ça, il a compris ce que je veux dire. Il m'a dit, ah, attends, je veux voir. Je lui ai dit, mais on est d'accord, le seul qui a créé ce monde, c'est Allah, c'est Dieu. Allah a créé les anges, a créé les êtres humains, il a créé le Satan. Il m'a dit, attends. Il a ouvert son livre, il a commencé de lire, il est resté 5 minutes ou plus en train de lire. À la fin, il m'a dit, non, Dieu n'a pas créé le Satan. Je dis, ah là, la contradiction. Et les gens, ils ont commencé de rigoler. Je lui ai dit, si Dieu ne veut pas le mal, ne crée pas le Satan. Allah a créé tout ce monde et tout ce qui se passe par sa volonté. Si Dieu ne veut pas le mal, ne crée pas l'Iblis. Iblis, le père de djinn, Shaitan, le diable. Qui a créé le diable? C'est Allah subhanahu wa ta'ala. Et le diable, il fait beaucoup de mal. Tout ça par la volonté de Dieu. Do thotë pastaj ka vazhduar Hoxha i ka thonë e ka dashur një vonë pyetje për me çuat me kuptuar, me pranu.
dhe cilin e sakt. Dhe I thot, Zoti ka krijuar këtë botë. Ai thot po. Po thot, apo Zoti ka krijuar këtë botë? Po. Thot, Zoti ka krijuar me lojët, apo? Dhe kush e ka krijuar botën, tani? Kush e ka krijuar botën? Thot, apo Zoti? Thot, po. Kush ka krijuar me lojët, do thon angjël? Apo Zoti ka krijuar? Ai thot po. Ai dëshmitar I Jehovës. Pastaj thot, kush ka krijuar Iblisin, shejtanin, shejtani Satan për njësh më vonë, Iblisi shejtani. Atëri unal, ne nuk ka folur, ka thonë drejt pak, ka morë librin e tij, ka shkruar nga 5 minuta apo nga tepër, edhe ju ka përgjigj ka thonë ju, Iblisi nuk e ka krijuar Zoti. Atëherë Hoxha ju ka kundërshtuar, I ka thonë, apo Allah Teala, I ka thonë Allah Teala ka krijuar të mirën dhe të keqen, edhe Iblisin e ka krijuar, dhe nëse Allah Teala nuk e kishte krijuar të keqen, atëherë nuk e kishte krijuar Iblisin, nuk e kishte krijuar shejtanin. Nëse Allah Teala nuk e kishte krijuar të keqen, sipas tij, atëherë Allah Teala nuk e kishte krijuar Iblisin. Por Allah Teala ka krijuar Iblisin, shejtanin, domethënë edhe ka krijuar të keqen, edhe të keqen shka e ban shejtani dhe ata Allah Teala e ka krijuar. Dhe thotë se shejtani domethënë është baba e gjinëve, sikur kisha thënë Ademi alayhis salam është baba I njerëzve, por ndallimi është prej dallimeve është se Ademi është musliman, kurse shejtani është jo musliman, dhe shejtani ato këshilla që I ban, po thotë Hoxha domethënë edhe ato këshilla që I ban shejtani është krijimi I Allahut Teala, sepse Zoti krijon trupat dhe veprat e trupave, domethënë krijon shejtanin, po edhe veprimin e shejtanit. Abu Daoud a rapporté dans ses sunan que le prophète sallallahu alayhi wa sallam a enseigné à l'une de ses filles qu'il répète Ma sha'Allahu kan wa ma lam yasha' lam yakun, ce qui signifie ce que Allah veut est et ce que Allah ne veut pas n'est pas. Alors la volonté de Allah qui est de toute éternité se réalise immanquablement et il ne saurait y avoir ni manquement ni changement. Abu Daoud ka transmetuar në sunetit e tij që pejgamberi alayhi salatu wasalam I ka mësuar njerëz prej vajzave të tij, e ka mësuar një fjalë shumë të bukur dhe duhet t'ja mësuar në fëmijët tanë. Fjala e cila është thot pejgamberi alayhi salam, ajo që Allahu dëshiron është dhe ajo që Allahu nuk dëshiron nuk është. Domethënë çdo gjë që Zoti don që të ekzistojë, ekziston, dhe çdo sen që nuk don Allahu Teala që të ekzistojë, ajo kur nuk ka më ekzistuar. Des fois, on n'accepte pas que le fils proteste à Allah, à son père, c'est ce que je veux dire. Des fois, on n'accepte pas que l'élève proteste à son prof. Alors, comment on accepte que l'esclave proteste à Allah subhanahu wa ta'ala? Des fois, l'employé, on n'accepte pas qu'il proteste à son patron. Et c'est un esclave, et c'est un esclave. C'est une créature. Qui nous qui proteste à Allah subhanahu wa ta'ala? Qui nous qui veut juger Allah? Allah, le créateur de ce monde, il n'a pas de commencement ni fin, il domine ce monde. Il fait ce qu'il veut, il n'est pas ordonné et il n'est pas interdit. Vous avez compris? Des fois, le fils, quand il veut protester, on n'accepte pas. Le père, il n'accepte pas. Et les deux sont créés par Allah. Des fois, on n'accepte pas que l'employé proteste à son patron. On n'accepte pas. Et les deux sont créés par Allah. Alors, comment on va accepter qu'un être humain veut protester à Allah? Celui-là, il a dépassé ses limites, il sort de l'islam. C'est lui qui proteste à Allah, c'est lui le perdant. Që I liri të protestojë, të kundërshtojë babën e tij, apo që nxënësi të kundërshtojë mësuesin e tij, apo që punëtori të kundërshtojë ai cili ka marrë në punë. Domethënë këta nuk e pranojnë, apo thotë qysh me pranu
që njeriu ta kundërshtojë apo të protestojë nga Allahu Teala. Nuk pranohet, nuk kemi të drejta kush jemi na, kush janë njerëz për më çu edhe me kundërshtu Allahu Teala apo me pyet Allahu Teala pse ki pun këta, pse si ki pun ata, e kështu me radhë, kurse Allahu Teala e dominon çdo gjë, është i përfushishëm, nuk ka fillim, nuk ka mbarim, dhe ban çka të don me krijesat e tij, dhe na jemi të atij, edhe ai ban çka të don me neve, dhe nuk ka me dhon llogari. Na kemi me dhon llogari, nëse veprojmë të mirë apo keq, na kemi me dhon llogari në dhon ditën e gjykimit, dhe sepse kemi ndalesa dhe urdhër. Kurse Allahu Teala nuk ka ndalesa dhe nuk ka urdhër. Aussi, il y a un sujet très important au sujet de la prédestination. Il faut savoir que Allah a créé ce monde il a créé des causes et il a créé les effets qui viennent avec les causes. Allah a créé l'eau et Allah a créé les effets qui viennent avec de l'eau. Toi, tu as soif, tu cherches l'eau pour boire. Alors l'eau, c'est une cause. Tu as faim, tu cherches la nourriture pour manger. Alors la nourriture, c'est une cause. Allah nous a ordonné de chercher les causes et on se fie à Allah subhanahu wa ta'ala. Tout ce qui se passe par sa volonté, toi tu ne sais pas ce qui est prédestiné pour toi. Cherche les causes et tu te fies à Allah subhanahu wa ta'ala. Même le prophète Mohammed alayhi salatu wa salam, il cherchait les causes. Le prophète Mohammed, quand il a émigré à la Médine, il est resté dans la grotte 3 nuits. Il cherchait les causes pour se sauver, pour ne pas être dérangé par les mécréants. Il cherchait les causes. Le prophète Mohammed alayhi salatu wa salam, il nous a appris de chercher les causes et on compte sur la clémence de Allah subhanahu wa ta'ala. Moi, par exemple, je veux gagner ma vie, je cherche le travail. Et je me fie à Allah. Ce qui est prédestiné à la fin, j'aurai. Et ça me donne la quiétude. Moi, j'ai faim. Je reste comme ça sans manger. Je cherche les causes. Je cherche la nourriture pour manger. Qui a créé la nourriture? C'est Allah subhanahu wa ta'ala. Vous voyez? Alors, j'ai soif. Je cherche l'eau pour boire. Alors, tout ça sont des causes. Et ce qui est prédestiné, j'aurai. Rrotulla është një temë shumë e rëndësishme, është se nëse kur flasim për paracaktimin e Allahut Teala, duhet mos ne gabojmë në disa çështje. Për shembull, ne kërkohet prej njerëzve, kërkohet njeriu, është i kërkohet njeriu që pikë po ta pranojë caktimin e Allahut Teala, si cilësitë e Allahut dhe me besu se mira dhe keqja ndodhin me paracaktimin e Allahut. Por në dy i libët edhe i kërkohet njeriut që t'i kërkoj shkaqet që t'i kërkoje dhe mos të rije kam kreq dhe mos të levize dhe me thonë Zoti shkam ka caktu, ka me marë dhe thonë së levizi ju. Se Zoti ka lanë shkakut, për shembull shkaqet, për shembull nëse ti të do me pi ujë, atëre shkaku është me shku me pi ujë dhe duke pirë ujë, atëre ta hek këtë ecjen e ujit. Apo nëse ti përdo me hangër në i bukë, atëve shkën edhe i kërkon shkaqet dhe shkën me hangër bukë. Apo nëse ti edhe kam krej që thot ta shok me shka Zotin e ma ka caktu, apo hekët kjo unëta, uria, apo hekët pa hangër apo pa pi, atëve nuk shkën ashton. Dhe me thonë në mbetet me kërkuar shkaqet e Allah, me thonë shkaqet që Allah të rej ka lanë, dhe duke unë bështetur Allahu Teala, duke unë bështetur Allahu Teala. Këta duhet nga me kërku si musliman edhe vetë pejgamberi i ka kërkuar shkaqet, për shembull, kur ka emigruar, kur ka bën hijrin, ka emigruar te Mekë në Medinë, anolur me një shpellë dhe ka nejt atje 3 ditë. Domthonë edhe atje ka kërkuar shkaqet, edhe na që ashtu duhet me vepru, domthonë i kërku shkaqet që ne për me vdik si musliman, duhet një kërku, duhet me punu, dhe prap na nëse himë në xhenet, himë me mëshirën e Allahut. Por na duhet një kërku shkaqet, dhe sigur nëse dikush do me fitu pare. Nuk e të shpema dhona, ka mu po pasanik, ka shoh ka bu zbresin me 1 milion prej qive, ju
ki mu shumë në nxës, ki mu shumë shkollë, nëse do mu shkollu, me apo me punu në punë të lejume, ki me shku, ki mu qu edhe ki me punu edhe ki me ndër pare. Pare nuk vinë vje vetan, nuk kanë kam me avë, ki mu ku shkaqët. Apo e njëta, gjatë jetës tonë, ne i kërku me shkaqët. Por shka është e rëndësishme është se të gjitha këto, Allah ta e krijon. Dhe më ujin e krijon, dhe ecjen e krijon, por edhe kur hekët ecja, edhe ata Allah ta e krijon. Të gjitha Zoti i krijon. Sur le tableau préservé, Al-Lawh al-Mahfouz, le tableau préservé, c'est écrit telle personne, il aura cette maladie. Elle aura cette maladie. Et s'il fait le dua, il sera guéri tout de suite. S'il ne fait pas le dua, il restera dans cette maladie jusqu'à cet âge-là. Et alors, l'invocation, c'est une cause pour être guéri. Sur le tableau préservé, c'est écrit, si cette personne tisse le lien familial, il reste vivant à l'âge de 100 ans. S'il ne tisse pas le lien familial, il mourra à l'âge de 50 ans. Alors, tout ça, c'est des causes. Allah, il sait, cette personne, qu'est-ce qu'il va faire. Vous voyez? Alors, nous cherchons les causes et on se fie à Allah. On ne sait pas ce qui est prédestiné pour nous. Allahu a'lam. On ne sait pas. Mais on cherche les causes et on compte sur la clémence de Allah subhanahu wa ta'ala. C'est écrit sur le tableau préservé. Si cette personne, il fait le dua, il aura ce qu'il souhaite. S'il ne fait pas le dua, s'il ne demande pas à Allah, il n'aura pas ce qu'il souhaite. Alors le dua, c'est une grande cause pour que tu gagnes ce que tu souhaites. Et Allah, il fait ce qu'il veut. Vous voyez? Comme la nourriture, comme l'eau, tout ça sont tous des causes. Et le créateur des causes et les effets des causes, c'est Allah subhanahu wa ta'ala. Përfatullën se në pllakën e ruajtur, I cili arabisht e thot Lawh al-Mahfuz, në këtë pllakë e ruajtur, Allah Teala e ka udhëruar lapsin me shënu, me shkru, çka ka me ndodhur deri në ditën e Kiametit. Kjo domethënë është e njohur tek muslimanët dhe atje domethënë është shkruar për disa, për shembull, që nëse filoni lutet, për shembull filoni ju arrin një sprovë, ashtu sprovu me një sprovë të madhe. Dhe ashtu në pllakën e ruajtur që nëse ke filan le lut Allahun Teala për më të hek kjo sprovë, atëre kjo sprova ka më hek. Po nëse nuk lutet, ajo sprova ka me sprovu për shembull 20 ditë, 100 ditë e shumë rrallë. Domethënë kjo është e shkruar. Ne nuk e dini çka Allah Teala na ka paracaktuar për neve nesër, as mas 5 minuta, ne kërkojmë shkakut dhe shpresojmë që jetojmë mirë dhe kemi fundin e mirë, dhe shkojmë në xhenet. Po prapë nëse shkojmë në xhenet, me mëshirën e Allahut Teala. Dhe tha, është e mundur që në pllakën e ruajtur është shkruar se filoni nëse i ma lidhjet fare fisnore, shka shumë shqiptarë I kanë haru, apo I kanë hanësh, nëse I ma lidhjet mes të afërmëve, shka një vizitën e shumë rrallë, atëherë jetën 100 vjet. Por nëse nuk I ma këto lidhjet fare fisnore me fare fisin në ngusht, apo mes të afërmëve, atëherë kanë jetu 70 vjet. Allah Teala e din që filan a ka mimoj lidhjet fare fisnore, a ka me jetu 100 vjet, a ka me jetu 60 vjet, ne nuk e dini, por ne jetë me punu me shko, që të më thonë Zot, pejgamberi na ka shpjegu se me mojt lidhjet fare fisnore është nisën I mirë, me shkullëzitu familjen është nisën I mirë, me bujë lutja është nisën I mirë, atëherë ne I kërkojmë shkakun, kurse çka ka me ndodhur realisht, ne nuk e dini, po shpresojmë që na vjen neve vetëm lajm të mirë dhe na Zoti na zbret bereqet në jetën tonë, familjen tonë, pasurinë tonë. Po prapë ne nuk e dini çka ka me ndodhur dhe këtë e ka shpjeguar domethënë Hoxha që njeriu shkaku dhe efekti shkakut të dihet janë krijesë e Allahut Teala. Vous êtes tous venus avec votre propre volonté.
Personne de vous, il est comme une machine, un robot. Allah nous a donné l'ouïe, la vue, et parmi les choses qu'Allah nous a données, la volonté. Tu es venu écouter la leçon par ta propre volonté. Alors, quand tu obéis à Allah, tu gagnes la récompense et tu es responsable. Et quand tu désobéis à Allah, tu es responsable de tes actes parce que tu fais ça avec ta propre volonté. Allah subhanahu wa ta'ala a dit وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ Sourate At-Takwir. C'est-à-dire, et vous ne voulez que si Allah le Seigneur des mondes le veut. وَمَا تَشَاءُونَ Vous avez la volonté. Nous ne sommes pas des robots. Nous ne sommes pas des machines. La machine, tu appuies sur le bouton, s'éteint. Tu allumes, s'allume, mais n'a pas la volonté. Par contre, moi, je parle avec toute ma propre volonté. Je suis responsable de ce que je fais. Je ne suis pas quelqu'un qui n'a pas de volonté. Alors je suis responsable. Quand j'obéis à Allah, je suis responsable et je veux voir ça le jour du jugement. Et quand je désobéis à Allah, je suis responsable et je veux voir ça le jour du jugement. Et Allah a dit que j'ai la volonté. وَمَا تَشَاءُونَ Et vous ne voulez que si Allah, le Seigneur des mondes, le veut. Il nous a attribué par la volonté. Nous avons la volonté. Nous ne sommes pas obligés sans volonté. Quand tu obéis à Allah, c'est par ta propre volonté. Et quand tu désobéis à Allah, par ta propre volonté, et c'est Allah domine ce monde. Përdo gja që si cili prej nesh, si cili prej nesh, kemi ardhur këtu, do të thonë me vullnetin e tonë të lirë dhe me zgjedhjen tonë. Do të thonë ne kemi vullnetin dhe të lirë dhe e kemi zgjedhjen. Nuk kemi robot. Roboti trusni dum kallët e shuk of edhe mo nuk kallët, kurse ne nuk kanë çumë orton pa dëshirën tonë, no? Si quhe me thonë ku jam të shku, kam vetë ku ecën ju, me për dëshirën tone, apo, dhe me zgjedhjen tone, kjo ardhë këtu. Atëre, kur e ban këta, do të thonë e ki zgjedh dhe ki pas vullnetin që me ardhë deri këtu, atëre na e përfitojmë këtë vepër dhe Zoti inshallah na shpërblen për këtë vepër të mirë dhe gjithashtu kur i bëjmë një vepër të mirë me vullnet tonë të lirë dhe me zgjedhjen tonë të lirë, atëherë ne përfitojmë këtë vepër nëse kemi bërë me sinqeritet dhe e shohim edhe këtë punë të mirë inshallah në ditën e gjykimit. Po e njëjta, nëse dikush e bën një punë të keqe, e bën me vullnetin e tij të lirë dhe me zgjedhjen e tij. Vetë nuk shkon dora me mor shishën e alkoolit dhe me pi. Po te e ki zgjedhur për shembull dhe ki mor alkoolin dhe e ki pi. Kur kush me zonë nuk ka çu, atëherë edhe këton ki me përfitu këtë vepër, nuk është fitim një sukses, është një humbje, po e përfiton me kuptimin që ti ki me dhënë llogari për këtë punë në ditën e gjykimit, pse e ki pi alkool, pse ki pas vullnetin e tonë të lirë dhe zgjedhjen tonë të lirë. Këtë kanë të shpjeguar sepse disa sekte kanë kundërshtuar këtë, por ne muslimanë thonë se njeriu kur e bën një punë të mirë apo bën një punë të keqe, na Zotin e ka krijuar në brendësinë në trupin tonë, në qenien tonë ka krijuar vullnet dhe zgjedhje, atëherë kemi dhënë llogari pse ki bën vepër të mirë dhe pse ki bën vepër të keqe. Kemi dhënë llogari në ditën e gjykimit, këtë të shpjegoj Hoxha dhe argumenti se njeriu e ka vullnet, nuk është një robot, po e ka vullnet të mirë. Është ajeti kuranor në surën e Takwir, ajeti thotë që kuptimin e ka dhe ju dëni vetëm nëse Allahu, Zoti i botave dën. Dhe ju dëni, për shembull dhe ju dëni martu, po vetëm nëse Allahu Teala, Zoti i botave do që ti martuhesh.
S'ka mundësi që ti të mu martu, edhe qika para ti jetë mu martu, dhe Allah të ban që ti nuk martohesh me këta. Në thonë sepse vullneti jonë është me vullnetin e Allahut të po kemi vullnet të ri. Deux groupes égarés extrêmes dans le sujet de la prédestination. Les sunnites sont juste au milieu, avec le Coran. L'extrême, deux groupes égarés. Le premier groupe égaré, ceux qui disent que l'être humain n'a pas de volonté, il est comme la plume dans le vent, il n'a pas de volonté du tout, et c'est de la mécréance. Traduit. Po thot janë dy grupa të skajshëm, ekstreme, që nuk do të një ndjek, edhe na muslimat jemi në mes, me Kuranin, me argument kuranor, me argument me arsye. Thot për një prej këtyre grupeve, sekteve, thotë se Allahu Teala Ils disent que l'être humain n'a pas de volonté, comme la plume dans le vent. Thonë se njeriu, domethënë njeriu nuk ka vullnet, është si një pendër në herë, domethënë shka era e çon ka të shkuë ka të. Et le groupe opposé, ceux qui disent que l'être humain, il crée ses actes. Moi, quand j'ai commencé de parler, donner le cours, si vous me posez la question, combien de lettres t'as prononcé jusqu'à maintenant, depuis le début du cours jusqu'à maintenant? Je ne sais pas. Alors je ne suis pas le créateur. Quand je bouge ma main, je ne sais pas combien de muscles bougent. J'ai besoin de mesurer pour savoir. Alors je ne suis pas le créateur. Je fais, mais je ne crée pas. Le créateur, c'est Allah. Je ne peux pas prononcer la lettre Ba sans fermer les lèvres. Je ne suis pas le créateur. Alors je fais. Groupe égaré, ils disent l'être humain, il crée, ses actes sont des associateurs au sujet de Allah. Et l'autre groupe égaré, ils disent l'être humain n'a pas de volonté comme la plume dans le vent, sont mécréants. Les sunnites, j'en suis juste au milieu, ils disent l'être humain a la volonté, mais sous la volonté de Dieu. Il n'est pas indépendant de la volonté de Dieu. Allah Ta'ala a dit وَمَا تَشَاءُونَ إِلَّا أَن يَشَاءَ اللَّهُ رَبُّ الْعَالَمِينَ. Et vous ne voulez que si Allah le Seigneur demande, le veut. Vous voyez? Thot ai tjetëri grup, thot se njeriu I krijon veprat e tij. Edhe kjo është devijim në shkatrim edhe mosbesim në nuk është musliman njeri I cili beson këto gjëra. Dhe thot po thot se unë urgja ne bom me pyet se sa shkronja, sa fjali ka mojë gjatë dersit për fillim, nuk mundet me u kallëzu, sepse nuk I ka kriju, nuk I disonua. Vine me thonë për seri të çish e ki thonë, pjesë fillimit, dhe mua me thonë, pjesë fillimit për te, çish e ki për ti, s'ka me mund, kam I ndryshu fjalët, sepse nuk jam krijues I veprës time. Kurse Allah Teala janë shi krijuesi I gjithë krijimit, ai I din të gjitha me detaj. I din sa shkronja kam përdorur unë edhe çfarë kam I përdorur. I din sa ka përdorur në urgja edhe sa kam I përdorur. Dhe më vonë ka thonë të dijet janë ekstreme, të dijet janë në rrugë të devijuar, nuk janë musliman, nuk I përkasin fesë islame, anëse ato pretendojnë që janë musliman. Grupi I parë është ato të cilët thonë se njeriu nuk ka vullnet, nuk ka zgjedhje, nuk ka vullnet të lirë, nuk ka zgjedhje, është si një peng në erë, shka si një ajo peng që thonë pendër, një pyp që thonë, një pyp në erë, një peng në ajë, që ajë e qënë ka duhe ajë, dhe nuk ka vullnet, edhe kjo është të vërret, se dha në argumentin kuranor, kur Allah të rëthët, dhe ju dëni, vetëm nëse Allah Teala, Zoti I botave, dënë. Dhe më thonë, Allah Teala në ka cilësu, dhe më thonë këtë vullnet të lirë. Dhe grupi I ty që e spjegoj, më thonë I parit në daleret, edhe a I tjeri grup që është në ekstrem, që thonë se njeriu I krijon veprat e tij, edhe kjo është gabim, vetëm Allah Teala I krijon trupat dhe veprat e trupave. Résumé, il faut croire
le seul qui domine ce monde, c'est Allah. Traduit. Peut-être pour ne pas ni résumer avant, ne pas ni përboj të këtij dersi është se vetëm Allahu Teala e dominon këtë botë. Le bien et le mal par la volonté de Allah. E mira dhe e keqja është në vullnetin e Allahut. Ce monde créé par Allah, c'est Allah le seul qui le possède, il fait ce qu'il veut. Kjo botë e krijuar nga Allahu Teala, ai e posedon, e ati e përket atij kjo botë, dhe ai bën çka të dojë me atë çka posedon. Allah n'est pas ordonné et n'est pas interdit, alors il est exempt de l'injustice. Allahu Teala nuk ka ndalesa dhe nuk ka urdhër, atëherë Zoti është partiment e Allahu Teala, nuk ja cilësojmë pa aftësi. L'être humain a sa propre volonté, Allah lui a donné. Njeriu e ka vullnetin e lirë dhe Allahu Teala ja ka dhënë këtë vullnet. Mais sa volonté n'est pas indépendante de la volonté de Dieu. Por vullneti i tij nuk është i pavarur nga vullneti i Allahut. S'il y a quelque chose se réalise dans ce monde en dehors de la volonté de Dieu, ça amène que Dieu est impuissant et ça c'est impossible au sujet de Allah. Do të nëse ndodh në këtë botë që diçka të sillet në ekzistencë, të hyn në ekzistencë pa dëshiruar Allahun, atëherë kjo është e pamundur, domethënë sipas racionalisht është e pamundur dhe kjo çon deri të cilësohet Allahu me pahaftësinë dhe kjo është kufër dhe Zoti na ruaj nga kjo. Alors si tout le monde se réunit pour te faire mal, Allah n'a pas voulu ça. Ils ne peuvent pas faire ça. Et si tout le monde se réunit pour te faire du bien, Allah n'a pas voulu ça, tu n'auras pas ça. Et ça donne la quiétude dans le cœur. Vous avez compris? Si vous êtes tous d'accord que vous faites quelque chose, Allah n'a pas voulu, vous n'arriverez pas à faire ça. Parce que le seul qui domine ce monde, c'est Allah. Si vous êtes d'accord tous de détruire cette maison, et Allah n'a pas voulu ça, vous n'arriverez pas. Parce que le seul créateur, c'est Allah. Louange à lui, subhanahu subhana, c'est lui le seul créateur qui domine ce monde. Walhamdulillahi rabbil alamin. Do thotë se nëse bashkangjitemi të gjithë në bashkangjit me bon diçka, një bon dam dikujt, atëherë domi nuk i arrin atij njeriu, përveç nëse Allahu Teala don që t'i arrijë atij domi. Domethënë nëse na të gjitha bashkangjitemi për të bënë një dam, nëse Allahu Teala nuk ka dashur ai dam të bëhet, ajo nuk ka më bën. Dhe në të kundërtën, nëse na bashkangjitemi të gjithë për të bënë një mirë, një të mirë dikujt, nëse Allahu Teala nuk don që ajo mira të hyjë në ekzistencë, atëherë ajo mirë nuk ka më ndodhur. Kjo i vjen që vetëm Allahu Teala është krijuesi i krijesave. Njeriu nuk krijon asgjë, as një tjetër krijesë nuk krijon asgjë. Vetëm Allahu Teala i krijon në krijesat dhe në rëndësi i krijon trupat, në krijesat si trup, po edhe veprat e trupave. Në edhe të mirën që e bën njeriu dhe të keqen që e bën njeriu është me krijimin e Allahu Teala dhe thotë nëse ju çoni në prishkë një shtëpi, atëherë ajo shtëpi mundet të prish vetëm nëse Allahu Teala don. Sepse vullneti jonë, që thamë në fillim, po ndës, është me vullnetin e Allahut. Në atë mënyrë që ju doni vetëm nëse Allahu Teala, Zoti i botave, don. E lutem Allahu Teala që të na ruajë këtë besim të pastër dhe na largojë nga çdo devijim, në çdo situatë, në çdo moment të jetës sonë dhe ta ruajë nderin tonë nga sindet të pandashme. Alhamdulillahi rabbil alamin. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وخطايانا، اللهم تقبل منا طاعاتنا، اللهم اختم بالصالحات أعمالنا، اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا دينا إلا قضيته، اللهم اعف عنا يا أرحم الراحمين. Nous demandons à Allah qu'il nous donne ce que nous souhaitons du bien.
Nous demandons à Allah qu'il nous donne le paradis sans être châtié. Nous demandons à Allah qu'il nous guide, qu'il guide nos enfants. Nous demandons à Allah qu'il nous protège, qu'il protège nos enfants. Nous demandons à Allah subhanahu wa ta'ala qu'il nous donne une bonne fin. Nous demandons à Allah subhanahu wa ta'ala qu'il nous donne le paradis sans châtiment. إنه سميع قريب مجيب الدعاء والحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا على نية التوفيق. On lit الفاتحة. بسم الله. Walhamdulillahi Rabbil Alamin. Oui, si vous avez des questions, on peut arrêter. On peut arrêter. Non.